Përshëndetje. Sot do flasim për shpejtësin, për rastet kur duhet auli shpejtësin, për shpejtësit si pas lojeve të mjetëve, për shpejtësit si pas lojeve të rrugëve. Njëkohësisht do të flasim për distancën e sigurisë që nga vetë emri që ka, distancë sigurie, është ajo distancë që duhet të mbajmë nga mjeti para, që në rast të një rreziku atë frenimit pa pritur të kemi mundësi të shmangim për plasën me mjetin që kemi përpara. Fillojmë me shpejtësit. Shpejtësia duhet të ulet në të gjitha rastet e fushpanjes kufizuar. Dhe në rastin tonë në figurë, ne kemi një kuriz rrugor ose një rrugë në formë kurizi, tek e cila normalisht kjo makinë e ka të kufizuar fushpanjen deri të pjesën turpasi, kjo makinë nuk shikon dot se çfarë po vin nga krau i kundër të kurizit. Kështu që ky mjet duhet që të uli shpejtësin në rastin e fushpanjes së kufizuar. Po kështu, e njëta gjë ndodhet në kthes, por këtu kemi dy arsye që duhet të ulni shpejtësinë. Arsye e parë është fushpamja kufizuar, pasi mjeti nuk e ka fushpamje të plot për shkak të kthesës, dhe njëkohësisht këtu arsye e dytë që duhet të ulni shpejtësinë është te rrezja e kthesës. Në varësi të rrezës së kthesës, ne duhet të rregullojmë shpejtësinë. Sa më fort kthesa, do të thënë sa më vogël rrezja e kthesës, aq më shumë duhet ulë shpejtësia. Të dy faktorët bëjnë që në rast të kthesave të kemi një ulje të konsiderueshme të shpejtësisë për shkak të dy faktorëve së bashku. Ne duhet ta ulim shpejtësinë sa herë afrohemi në një kryqëzim, qoftë ky kryqëzimi edhe pa mjete, qoftë edhe një kryqëzim tek i cili ne kemi përparësinë, dhe në rastin se ne kemi përparësinë, duhet të sigurohemi që mjetet të cilët kanë detyrimin të nëpër përparësinë të ta respektojnë të rregull. Prandaj ne në çdo kryqëzim vemi me shpejtësi të ulur dhe veprojmë me kujdes të veçantë. Rast tjetër i uljes së shpejtësisë janë punimet rrugore. Kuptohet kur ka punime rrugore, ka depozita materiale inerte, po ka një kantier rrugor të rrethuar, ka ngushtim karrexhate, mund të ketë gropa, mund të ketë mjetet nga dalta të punës, mjetet teknologjike në punë, mund të ketë mjetet që futen nga krau i kundërt, prandaj në të tilla raste duhet të ulet shpejtësia. Shpejtësia duhet të ulet natën, pavarësisht se makina ka fenerë dritës. Sidoqë që tjetë, fushpamja nuk është e njëjtë si në rastin e ditës. Prandaj edhe natën duhet të ulim shpejtësinë. Shpejtësinë duhet ta ulim pranë çdo vendi që frekuentohet nga fëmijët, dhe këtu nuk është fjala vetëm për shkolla, por kudo ku vendos kjo tabelë, e cila vendoset jo vetëm në shkolla kopshe, por vendoset edhe në parqe publike, kënde lojnash, në çdo vend që i cili frekuentohet nga fëmijët. Shpejtësinë duhet ta ulim situata të tilla, pasi kuptohet që fushpamja e këtij e shoferit të mjeti është e kufizuar. Shpejtësia duhet të ulet kur ka këmbësor qoftë jashtë vjetë parta, të cilët bonojnë për ta liruar karrexhatën ose kur ka këmbësor të rrotuar. Rastet e tjera të uljes shpejtësisë janë në rrugët e ngushta, ku këmbimi apo shkëmbimi midis dy mjeteve është i vështirë. Duhet pozicionohemi sa më djatë fazë të ulim shpejtësinë. Rast tjetër i uljes së shpejtësisë është kur shkojmë te vijat e parta, po jo këtu, në shpejtësinë e ulim që në momentin që ka dalë sinjali i rrezikut, që ky është sinjal tregues, sinjali i rrezikut me trekëndshin e kuq, që në atë rast duhet të ulim shpejtësinë deri në ndalim të plot përpara vendkalimit të këmbësorëve apo të biciklistëve. Në situata të tilla duhet të ulim shpejtësinë. Në prani të kafshëve të buta duhet të ulim shpejtësinë, nuk dhe në të rast nuk duhet të bëjmë asnjë veprim, por duhet të presim të qetë në makinë derisa kafshët e buta të lirojnë karrexhatën. Raste të tjera të uljes së shpejtësisë, pas ka i pari edhe nga trafiku, sa më i rënduar aq më avash, varen nga kushtet e motit, sa më i keqe, sa më të keqia kushtet e motit, aq më avash, bile në kushte mjegullet dhe shiu të dëndur, ne duhet të ulim shpejtësinë deri në ndalim të plot nëse është nevojshme, por me kusht që ndalimi të bëhet në një vend sigurt, pasi në të kundërt ne bëhemi burim aksidenti për përdorësit e tjerë të rrugës. Gjithashtu, shpejtësia duhet të ulet edhe në varësi të gjendjes së teknikës të mjetit, por edhe në varësi të ngarkesës së mjetit dhe njëkohësisht në varësi të gjendjes psiqike dhe fizike të shoferit. Dhe pjesa e dytë është distanca e sigurisë,
e cila është një distancë e cila varet automatikisht nga distanca e frenimit. Në distancë sigurisht nuk është gjë tjetër, vetëm se hapësira e frenimit, hapësira që i duhet mjetit për të frenuar, dhe distanca e sigurisë varet pikërisht nga kjo dhe është diçka më e madhe që në rast frenimi ne të mos bëhemi të ngjitemi me mjetin para, por të kemi një largësi të caktuar. Dhe për të parë a faktorët që ndikojnë në distancë sigurisë, po diskutojmë njërë distancën e frenimit. Gjatë frenimit, në makinë ka dy momente kryesore. Momenti parë është nëse ne jemi në lëvizje dhe shikojmë që mjeti për para nesh i ndizen dy drita të kuqe nga pas. Që do të thotë, mjeti para po frenon. Pikërisht, ndezja dy llambave të kuqe nga pas, e dim që tregon që mjeti për para nesh po frenon. Në këtë moment, ne fillojmë të reagojmë dhe ka një moment të caktuar reagimi, e cila është një kohë shumë e shkurtër dhe është koha që shoferit i duhet deri që në momentin që percepton rrezikun, e shikon deri në momentin që kryen lëvizjen, çon këmbën te pedalja. Po flas vetëm për këtë moment dhe jemi në momentin që akoma nuk e kemi shtypur pedalen. Edhe një herë momenti është koha e reagimit që i duhet shoferit që nga momenti që shikon perceptimin, që percepton rrezikun apo frenimin e makinës para deri në momentin që shoferi ka çuar këmbën te pedalja por pa e shtypur pedalen, këmba sapo është prezantuar te pedalja. E gjithë kjo kohë është shumë e shkurtër dhe quhet kohë e reagimit. Por ndërkohë, në kohën që ne na duhet për të reaguar, kuptohet që mjeti ka vazhduar të eci. Dhe gjatë kësaj kohe, mjeti ka bërë nëse ishte në këtë pozicionin tu, ka vajtur në këtë pozicionin tu. Dhe kjo hapësira këtu është rruga e përshkruar gjatë kohës së reagimit, e cila ka një madhësi të caktuar që nuk është e njëjtë për mjete të ndryshme, shpejtësi të ndryshme apo shofer të ndryshme. Kjo theksoj që në të gjithë të pjesën e rrugës këtu, që është rruga e përshkruar gjatë kohës së reagimit, makina nuk ka filluar të frenojë. Sistemi frenimit nuk ka në punë pasi ne vetëm sapo kemi çuar këmbën te pedalja. Nga se varet gjatësia e rrugë që është e gjatë apo e shkurtër, është 5, 10, 20 apo 25 metra. Kjo në radhë parë kuptohet se do varet nga shpejtësia. Sa më e madhe ti shpejtësia mjeti, aq më shumë rrugë do bëj mjeti gjatë kohës që shoferi ti duhet të reagojë. Dhe e dyta, që është më edhe më kryesorja, varet nga gjendja fizike dhe psiqike e shoferit. Që do të thotë, një shofer i lodhur normalisht që reagon më vonë se sa një shofer i shplodhur. Një shofer në moshë shumë të madhe reagon shumë më vonë se sa një shofer në moshë të re. Plus që edhe vetë njerëzit nuk janë të gjithë, nuk e kanë të njëjtë shpejtësi reagimi. Prandaj pjesa rruga që e përshkruar gjatë kohës së reagimit varet automatikisht nga një shpejtësia e mjetit dhe dy nga gjendja fiziko-psiqike e shoferit. Këtu ka varuar kohë reagimit dhe normalisht ne kemi shkelur pedale. Dhe gjithsa kemi shkelur pedale, makina fillon të frenoj dhe normalisht që përsëri makina kryen një rrugë të caktuar deri sa ndalon plotësisht. Nëse varet kjo hapësirë, që quhet hapësira e frenimit, theksojmë këtu në të moment u shkel pedalja, shoferi e bëri punën e tij dhe tani makina do frenoj deri këtu. Ka kryer një rrugë të caktuar që quhet hapësira e frenimit. Normalisht që kjo gjatësia e kësaj rruge varet nga shpejtësia e mjetit. Sa më e madhe shpejtësia e mjetit, aq më i madh dhe hapësira që i duhet për të frenuar. Varet nga kushtet e rrugës. Rruga mund të jetë me asfalt, po mund të jetë me zhavor, po mund të jetë me dhe. Të gjitha këto ndikojnë në hapësirën e frenimit. Asfalti ka hapësirën e frenimit më të mirë dhe pasaj të tjerat kuptohet që i duhet më shumë rrugë për të frenuar. Varet njëkohësisht nga kushtet e motit. Nuk është njësoj si të frenojmë në një rrugë të pa lagur me një rrugë të sapo lagur nga shiu apo të lagur nga shiu apo me borë apo me akull apo me materiale inerte mbi të. Në të gjitha rastet, përveç rastit asfaltit të thatë, kjo hapësirë e frenimit rritet. Në të gjitha rastet e tjera, në rrugë të lagur, me borë, me akull, me materiale inerte, me zhavor, janë të gjitha këto rastet që bëjnë që hapësirë e frenimit rritet, pasi kontakti dhe fërkimi i rrotave të mjetit me rrugën zvogullohet. Dhe sa herë kemi zvogullim të fërkimit, ne kemi rritje të hapësirës së frenimit të mjetit. Nëse varet tjetër, tjetër varet nga gjendja teknike e mjetit. Kuptohet që jo të gjithë mjetet e kanë njësoj gjendje teknike. Ka mjete që sapo kanë kaluar një kontroll teknik dhe kanë dalë shumë mirë, por ka dhe mjete që kanë 12 muaj që kanë bërë kontrolli teknik.
kam jetë që sapo kanë instaluar frenat e reja, kam jetë që i kanë frenat në mesin e përdorimit të tyre. Kam jetë me IBS, kam jetë pa IBS. Kuptohet që të gjitha këto ndikojnë në hapsirën e frenimit. Dhe fundit fare, në hapsirën e frenimit të mjetit nga ndikon madhësia e ngarkesës së mjetit, jo madhësia e mjetit. Nuk ka rëndësi sa i madh është mjeti. Një mjet i madh ka një sistem frenimit të madh dhe të fuqishëm, krahasuar me një mjet të vogël. Prandaj hapësira e frenimit nuk varet nga madhësia e mjetit, po varet nga madhësia e ngarkesës së mjetit. Që do të thotë, i njëjti mjet, nëse është bosh, do më pak rrugë të frenoj, dhe i njëjti mjet, nëse është plot, do më shumë rrugë për të frenuar. Dhe për të përmbledhur të gjitha, e gjithë hapësira totale e ndalimit të mjetit, që kur e perceptuam që makina para po ndalonte, deri në ndalimin e plot të mjetit, varet nga këta faktorë. Një, shpejtësia e mjetit. Dy, gjendja psikofizike e shoferit. Tre, gjendja e rrugës. Katër, gjendja e mjetit. 5. Madhësia e ngarkesës së mjetit. Dhe e fundit nga kushtet atmosferike. Të gjitha këto ndikojnë në hapësirën e frenimit të mjetit. Dhe gjatë lëvizjes ne kuptohet që mbajmë një distancë më të madhe se sa hapësira që i duhet mjetit për të frenuar. Dhe kjo është logjike sepse ne në rast frenimi nuk kemi ndërmend të ngjitemi me mjetin që kemi para, po duhet të rrim në një largësi të caktuar edhe pas frenimit. E kjo e dyta, do me thënë, hapësit, largësia që mbajmë për mos të qëlluar mjetin para, quhet hapësir frenimi, dhe hapësir sigurie ose distancë sigurie, dhe kjo varet nga të njëjtët faktor nga të cilët varet dhe hapësira e frenimit. Dhe po i përsëri, edhe largësia e sigurisë varet nga gjendja psikofizike e shoferit, varet nga shpejtësia e mjetit, varet nga gjendja e rrugës, varet nga gjendja e mjetit, varet nga gjendja e motit, nga kushtet atmosferike dhe varet nga madhësia e ngarkesës së mjetit. Të gjitha faktorët janë ata që ndikojnë edhe në hapsirën e frenimit, edhe në largësinë e sigurisë që duhet të mbajmë nga mjeti që kemi para. Duhet të dimë që nëse një mjet rrit shpejtësin dyer, largësia e sigurisë të këtij mjeti nga mjeti para duhet të rritet 4 herë. Gjithashtu duhet të dimë që nuk ka shifra fikse të distancës së sigurisë, por ka vetëm një distancë fikse prej 20 metrash dhe është distanca e sigurisë që duhet të mbajmë në rast se përpara nesh është një makinë borpastruese që pastron rrugën. Ruajtja e distancës sigurisht shban dhe eviton aksidentet e mundshme. Mos ruajtja e saj shkakton aksident. Pasi distanca e sigurisht është ishte e pa mjaftushme. Thamë në cilat raste duhet rregullon shpejtësinë. Por ka një problem. Vendet të ndryshme të botës apo të Evropës kanë shpejtësi të ndryshme sipas llojit të rrugëve që ka se cili shtetë. Atëherë, ne kemi mësuar dhe po themi që kemi 4 lloj rrugësh në Shqipëri. Rrugë urbane. Kjo këtu është një zonë banuar. Rrugë jashtë qytetëse ose interurbane dytësore. Rrugë interurbane ose jashtë qytetëse kryesore dhe autostrada. Këto janë 4 llojet e rrugëve. Këto rrugë janë në të gjithë botën, por jo në të gjitha shtetet, ka të njëjtën shpejtësi të lejuar sipas llojit të rrugëve. Dhe meqense shtetet ndryshme kanë shpejtësi të ndryshme, nuk u fit hyrës shtetëror të këtyre shteteve normalisht që duhet të vijë një tabelë që tregon shpejtësitë e lejuar sipas rrugëve në mënyrë që shtetasit e huaj që hyjnë në këtë shtet të jenë të njohur me kufit maksimal, pasi në vendet e tyre mund të jenë të ndryshëm. Kështu që në Shqipëri, në çdo kufi hyrës të Shqipërisë vendoset kjo tabelë e cila tregon jemi në Shqipëri, në të cilën shpejtësia maksimale në zona e banuara është 40, shpejtësia maksimale jashtë zonës së banuara ose interurbane dytësore është 80, në interurbane kryesore ose jashtë qytetëse kryesore është 90 dhe në autostrada në Shqipëri shpejtësia është 110. Kjo bën që të gjithë llojet të njihen me kufit dhe pastaj ti respektojnë ato.
për dalimin kësaj tabele. Dhe, tani do të tregojmë disa nga shpejtësit për kategoritë të caktuara mjetesh. Mjetet teknologjike dhe bujqësore, që mund që janë me goma, shpejtësi maksimale e kanë 20 km në orë. Nëse janë në zinxhir, e kanë 15 km në orë. Ciklomotorat, që janë të gjitha motormjetet me një fuqi më të vogël se 50 kubik ose 50 cm kub, e kanë shpejtësinë maksimale 30 km në orë. Autokarot maksimale e kanë 60 km në orë, në jashtë zonave të banuara. Në qytet kuptohet që e kanë 40. Autotrenat dhe këto mjetet me rimorkjo janë të gjitha automjetet të cilat duhet të ecin me 70 km në orë në rrugët interurbane kryesore. Kjo është tabela që jep shpejtësit sipas mjeteve dhe sipas rrugës në të cilën udhëtojnë këto mjete. Tham që në rrugët interurbane kryesore shpejtësia është 90 km në orë dhe në autostradë është 110 km në orë. Kjo është shpejtësia maksimale që lejohet në këtë rrugë, por ka dhe jo të gjitha mjeteve u lejohet të shfrytëzojnë këtë limit të shpejtësisë. Të gjitha mjetet që janë mbi 3.5 tonë, janë mjetet të cilat nuk mund të ecin dot me maksimalen e rrugës. Në këto mjete që janë mbi 3.5 tonë, nga pas duhet të vendosin dy nga këto rathët me shifrën për kace. Supozojmë se për para nesh kemi një mjet që ka të vendosur 80 dhe 100. Atëherë gjë e parë që duhet mendojmë është që ky mjet është mbi 3.5 tonë, pasi vetëm këta mjete i përdorin këto lloj sinjalistike. Dhe do të thotë 80 do të tregoj që ky mjet në rrugët interurbane kryesore ku të tjerët e kanë shpejtësi 90, nuk i lejohet të ecim me 90, por duhet të ecim me 80, dhe në autostradë ku të tjerët e kanë 110, të tjerët janë mjetet deri në 3.5 tonë, ku të tjerët e kanë 110, ky duhet të eci me 100. Këto janë kufizimet që u vjet mjeteve në rrugët interurbane kryesore dhe në autostrada në varësi të peshës së tyre. Ky është dhe mësimi sotëm, i cili është një mësim shumë i rëndësishëm, pasi shpejtësit dhe distanca e sigurisë janë mos respektimi i tyre është një nga arsyet kryesore të aksidenteve. Tashmë kemi të gjithë njohurit dhe të gjitha faktorët që ndikojnë dhe në aftësinë e frenimit dhe në distancën e sigurisë dhe është e mundur që të evitojmë sa më shumë aksidentet. Ju faleminderit.